Si thash, jam dakord shumë me këtë krijimin e kësaj, por dua që të shoqërohet me amendamente ligjor. Për çfarë strukturash do përdoren, në çfarë niveli do përdoren, si do të procedojnë, le të kemi të themi të paktën minimalisht të ketë teknikalitetet e vetes. Edhe kështu krijimi një bërthame kështu të mbyllur fare hermetike, se vërtet nuk duam të na dalin informacionet. Po mund të kesh një hermetizim aty që s'merr vesh çfarë bëhet. Kë duam e godasim, kë duam se godasim. Për shembull, duke i vlerësuar shumë ata ekspertët e SPAK-ut, paktën njërin e kam idenë se kush është, unë nuk do punoja. Do t'ja them pse arsye. Jo se s'është joshse, jo se s'është punë e bukur, po thjesht ai mendimi që do dorëzosh telefonin, do jesh kërkon në kontrolle të gjitha, nuk dua të shes lirinë time. Nuk do ta pranoj atë punë. Thjesht është një humbje privatësie, por kam vlerësim maksimal për të gjithë, edhe kolegët, ashtu edhe për stafin që punon. Dëgjoj, unë jam i teorisë që në Shqipëri askush nuk duhet të ketë kështu kompetenca të pakufizuara. SPAK-u, pavarësisht rezultateve që ka patur, le të themi njësoj kështu arrogancë ligjore në thojza e ka, kështu në disa raste, domethënë, ka një lloj. Oficerët e Buros Kombëtare të hetimit në vitin e kaluar në disa raste kanë treguar në disa momente një lloj arrogancë që ndoshta i jep kjo lloj pavarësie që u thoni që nuk është se kanë një kontrollor mbi kokë, nuk është se do duhet të raportojnë diku tjetër dhe që në një farë forme bie dakord me mendimin tuaj që edhe mund të abuzohet në këtë pikë. Jo, është një vetë kënaqësi e brendshme, ndoshta edhe pa tendencë. Nuk i duhet lënë tash për mentalitetin që kemi ne shqiptarët me si njerëz që çalojmë dhe kemi kaq vite s'po krijojmë dot një demokraci. Pjesë e demokracisë është dhe zbatueshmëria e ligjit, eleganca dhe në mënyrën se si i qasesh. Pjesa më e madhe e gjyqtarëve të GKO-s nuk është se i diskutojnë vendimet e SPAK-ut, prokurorisë, por ka nga ato, për shembull, mund të përmend zotin Bani, zotin Çela, kanë pas rastin domethënë që të kem qenë pjesë. Jo se i kanë refuzuar, po thjesht kanë çeletimin duke dhënë të drejtat panderëve të gjitha. Pra, vërtet jemi SPAK, po që duhet kemi qasje ligjore në kuptimin mos shënojmë të drejtat e qytetarëve që janë të akuzuar. Pastaj nëse do bësh reprezale, nuk është kështu në thojza ligji, nuk është në nivelin e reprezales për vërtetë, sepse shkojnë hetimet nga një aktor, s'po më kujtohet emri, kërkojnë ndjes e dëgjova në media, përmendi një nga këto, le të themi, heronjtë e Italisë që është vrarë, një nga këto gjyqtarë, duket tash e kuptoj, Italia shtet me 40 milion banor, për kishte dhënë 360 urë arrest në një ditë. Pra nëse do të bësh spastrim të fushës, bëhet spastrim në fushës. Pastaj diku rrep, diku hetimi 10 vjet, pastaj ka një problem që nuk shkon. Ne qartë. Mirë, ne ndoshta duhet ta presim sepse kam përshtypjen që Bryja Kombëtare e hetimit aktualisht është me 60 agent, oficer dhe agent, kështu që do duhet të shkojë sipas parashikimeve deri në 100, le të themi, staf, persona, të jenë, le të themi, funksional, aktiv, në mënyrë që të ngrihet një strukturë e cila sigurisht sipas të gjitha studimeve të bëra nga ana e SPAK-ut, analizave, janë kapacitete njerëzore që do duhet të angazhohet pjesa më e madhe tek çështja e përgjimeve, por sigurisht edhe e vëzhgimeve, pjesa tjetër sigurisht me gjetjen e fakteve dhe provave të tjera që kërkohen nga ana e hetimeve. Një tjetër çështje, të cilën unë e shoh me shumë interes për t'u trajtuar, bëhet fjalë pikërisht se kush do të jetë drejtori i ri i përgjithshëm i policisë së shtetit. Ma besoni ka një rëndësi të veçantë në këtë moment se kush do zgjidhet drejtues, për shkak sepse policia, ashtu siç është diskutuar, ashtu siç kanë dalë dhe raporte dhe analiza, nuk është në gjendjen e saj më të mirë dhe duket se kjo është kuptuar dhe nga largimi i një pasnjëshëm i drejtuesve ose i kryepolicëve, që ka, le të themi që kanë pasur këtë post, por edhe nga fakti që elementë të ndryshëm cilët kanë mbajtur këtë detyrë, aktor të ndryshëm, pra oficer policie që kanë mbajtur detyrën e drejtorit përgjithshëm, sigurisht janë shoqëruar me kritika të vazhdueshme për punën e tyre. Tani, ç'më mendim ke për këtë garë, Rexhepi? Sa rëndësishme është në këtë moment? Në opinionin tim, jo në pjesën ligjore, se pjesa ligjore është e qartë për të gjithë. Në opinionin tim, absolutisht, posti drejtorit përgjithshëm të policisë është post shumë i rëndësishëm. Le të themi është fryma që i jep stafit
Gjithmonë nëse i lënë duart të lira, sepse kjo është pjesa më e rëndësishme. Ju keni qenë pjesë e radhës policisë së shtetit dhe e njihni mirë këtë. Atëherë kjo ka të bëjë me integritetin e personit, që të jemi të ndershëm. Njeriu nëse nuk e lën të bëjë detyrën, 2 gishta letër dorëheqje dhe të paktën ikën me dinjitet dhe ruan fytyrën. Nuk është se s'kemi patur raste të diskutueshme ose një rast për që e prorët, se nuk është se kam qenë në majën e strukturave, e prorët kanë tentuar ndoshta dhe të na ndërhyjnë. Nëse kam lejen tuaj mund të patjetër, sigurisht për ta. Një rast flesh. Unë kam qenë me detyrën e ekspertit dhe pati një incident ka qenë, nuk e di, nga këto vende arabe, një libaneza, nuk e di, domethënë, edhe ishte sampisti i këtij ose bodyguardi i këtij që ishte kopshi magjik diku aty ke liçeni u krijoi në vite e hershëm. Nuk është të mundohem ta reduktoj këtë pjesën e përshkrimit. Përfundimisht ai shiste ëmbëlsira diku aty ke rruga Mystumçiri dhe përpara dyqanit të tij një tregtar zazavatesh. Po rinde para dyqanit, si duket ky i tha largohu, po mbas e kuptonte shqip. Ky i tha largohu, ai kam përshtypjen që ka reaguar keq me shprehje që ndoshta nuk është e hishme ti përmend. Mori kamën ai që ta sulmonte, thikën e atyre ëmbëlsirave që po punonte. Përfundimisht kishin bënë me një njerëz shumë përgatitur, për kuriozitet po ja u them që kputi prangat në Biruz, domethënë. Edhe aty bëra lidhje me talibanët edhe me komandot që kishin. Këta më mbrapa, se dolën shumë më mbrapa këto fenomene. Edhe sollën thikën. Thika nuk ishte armë e ftohtë, sepse njerëzit kuptojnë, jo çdo gjë që të vret është armë e ftohtë, është e madhe, s'është e madhe. Thika ka, ja them kështu, figurativisht, është thika quhet armë e ftohtë në moment që sa ta shikosh, shkon mendja që s'është për të qiruar moll. Okej. Themi këto thika të rëndë. Sa ta shohësh ti jep efekt, mos hyj në detaje, jo doreza, jo. Thika sharp, pra ai që pret mollën armë e ftohtë. Ose edhe kama e ëmbëlsirave, nuk ishte thikë. Përfundimisht unë, duke parë nivelin e përplasjes, pati përplasje me grupin e Gaçëm me të gjitha, kishte shtetësi turke. Turku ishte kryetari i trupit diplomatik në ato momente, nuk ishte përplasje e vogël, domethënë kur shoqërua dhe i raportojnë e prorit që s'bën, nuk jep eksperti thikën. Unë faktikisht thikën e çova në laboratori qendror. Artan tha, po kjo është e dukshme. I lutem, i thash, bëhen. E bën e solla aktin, më thret që ka mbajt detyra shumë të larta tani së fundi, s'pa përmendemin, më tha duhet ta anullosh atë aktin. Po si mund ta anullosh aktin kur pikërisht e çuat tek policia shkencore kam përshtypjen për të bërë i thash e para ata janë në protemi momentalisht, i thash dhe e dyta ajo nuk bëhet, i thash unë. I e pezulluar, mund të largohemi, i thash me përshtypjet më të mira, në ligjërat drejt, me përshtypjet më të mira, mirupafsh. Kuptohet? Nuk zgjati deri te kthesa dhe mbasi u ktheva më sqaroj gjë se kam qenë në impresion, interesohesh, ish presidenti drejt për drejt, ishte kryetari i trupit diplomatik. Për në nivele diplomatike ç'është? Ishte shumë e lartë, nuk diskutohet, nuk ishte kështu ndërhyrje e tipit në diçka ose marr diçka, absolutisht. Por që në varësinë e përplasjes politike, ama u vendos kufiri aty. Po. Këtu s'kemi terren. Njeriu duhet ditë ja vendosë veten, në fakt se duket sikur mbur veten është fjala për gjë të vogël, domethënë, po me të voglat njeriu. Kështu që në këtë kuadër jo të gjitha bëjnë atë. Ai vend, jo, unë luaj me bukën, në që ti me të qartë, domethënë mbaja familjen me atë. Është vendi punës patjetër. Nuk bëhet fjalë, po që njeriu duhet ta ketë atë lloj integriteti. Shkurt, duhet din të thonë një orë në çdo detyrë, në polici, në drejtorat civil, gjithë sepse ja ku po shkojnë në burg. Kan thënë po, por iru të krye polic këtë. Do thënë kur e mendon ai që kur shkon atje nuk dijon ja, ta kesh qartë. Po ta ketë jo kategorike nuk e propozon njëri. Ja po ta fillojmë. Falë se të mora pyetjen, as nuk e çojnë fare hiç. Po të jetë kategorik te joja, mos ketë elasticitetin e nevojshëm, le të themi. Çfarë lloj karrige është ajo atje krye policit? Është karrige që të provon, unë nuk do ta lakmoja. Ti jemi ndershëm. Domethënë, nëse do bësh detyrën atje ke probleme. Përse? Ke probleme, ke korridore kriminale, ke korridore politike, ke korridore financiare që të përplasin. Kështu që sepse për të vërtetës unë tregova diçka, por niveli i pasurimit të krimit edhe niveli i pushtetit nuk është më i asaj kohe. Nuk. Deri nxirrje dokumentin policia kriminale i binte pika zbardhës tjetrin fytyrë. Tani mund të thotë ndaj fjali që s'na pëlqen ta themi këtu në media.
Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi gjatë rrugëtimit? Sepse ju thoni që ka një, se unë e kam edhe pyetje kam këtë të themi në çfarë niveli ka shkuar sot krimi në raport me policinë e shtetit, sepse kemi parë tek dosjet e SkyCC, Rexhepi që një pjesë e mirë e oficerëve të ndryshuar edhe në aksione të fundit të zhvilluara nga ana e Spakut, paktën Spaku i pati ato edhe i nxori. Janë të përzierë, janë të përzierë. Me thënë drejtën herën qoftë e Spakut. Spaku ka shumë merita, po e ton, është në presione, nuk e edhim. Thash pjesën e zgjedhjeve, pastaj e ka me shumë pikë pyetje, që s'pati asnjë reagim. Vitin e kaluar. Një para reagim do sillte gjëra të ndryshme. Absolutisht s'm takon ta bëj këtë analizë, se nuk i kam faktet. Fitoria mund të ishte, por nuk mund të ishin këto përmasa. Pa një frenimi këtyre patronazhisti.com e këtyre stafeve me kompjuter, se doli hapur në televizor, tash nuk do t'i themi këtë gjë. Dini gjë që këtë filluar hetimin për atë filmimin atje. Tash ke shkuar të bësh punën, jepi. Ai eksperti që kanë atje, ose një nga ato ekspertë që kanë atje, ai nga ai laptopi i nxirr të gjithë. Para aftësinë e tij, po dhe para aftësinë e programeve që kanë dispozicion që janë shumë shtrenjta. Kështu që nëse duhet bëjmë gjë, duhet ta bëjmë për të gjithë. Pra po thoni që e patën në dorë dhe nuk e bën? Patjetër. Për pjesën politike ka pikpyetje, po them për zgjedhjet. E kam thjesht në planin si qytetar absolutisht në favorizim të asnjë lloj force politike. Duhet, sepse po ta vini re, se spostuam pak, po ta vini re dhe Rama u trondit kur krijua task force. Dhe i mblodhi tek qendra e qytetit aty përpara Pallatit të Kulturës. Edhe patronazhistit të vëzhgonë të gjitha për t'i inkurajuar, se krijimi i task forces krijoi një panik në bursë, të themi në këtë bursën politike në tavolinë, më kuptoni? Është bursë e madhe shumë ajo. Kështu që në këtë kuadër e trembi goxha për i të vërtetës leprin nga ferra, por nuk godit. Ne e qartë. Në zgjendje është në perceptimin tuaj Rexhepi policia e shtetit? E thatë ndjes se dola diçka. Policia e shtetit, për mendimin tim, është në respekt gjithë atyre punojësve që punojnë, është në gjendje më të keqe të mundshme. Pse? Sepse e kam thënë me emër dhe për nuk dua kësaj ta them me emër, policia e shtetit ka kapërcyer një gardh që nuk duhesh kapërcyer. Ishte gardi i kanavizimit. Në atë moment ai person nuk është polic. Unë i thash dikujt dje ishte në një emision ruani në rrethë të shazit, shpërndanin kubikët më thaj. Policët? Ta thonë, jo. Po dakor, nuk e kemi. Nuk e quan, jo, s'më kuptove. Thash e thonë për saksi të gjës. Po kur e ruan një soi fajtorje, po ai tha shpërndanin edhe kubikët, po tani. Dgjoj, nuk është pjesa, dgjoj, një mitmarrje për kanabis, që është drogë, nuk është baraz me një mitmarrje, le të themi 10.000 lekë për një shkele qarkullimi shpejtësie. Kuptohet është dënueshme si veprim, por nuk krahasohen me njëra tjetrën. Ke kaluar një kod, ke kaluar në krahun e trafikantëve. Pra pesha veprës penale është më rënd themi. Edhe sikur të kenë të njëjtin dënim, brenda vetes ti ke psuar një thyrje shumë të madhe. Dhe në këtë kuadër prandaj thash nuk më ke se për të gjithë. Do bëjmë smart city apo të vëmë kamera dhe në dhëm gjumit tash e kupton. Janë zbuluar pa kamera pa që gjërat. Janë zbuluar, janë provuar. Madje edhe janë gjetur anë të krimit. Pa të ketë vullnete, para në qarkullime, agjentura, se kemi dhe shërbimin informativ të që duhet përfshirën, se ne themi policia. Dhe janë përheqjen e këtyre ngarkesave të kota, jo gardi, jo këto të hiqen policisë. Pavarësisht se dhanë rezultat goxha të mirë, ndoshta ke ndërtimet pa leje, pavarësisht se ka pas sa kërpuar të veçanta, do ndoshta e frenun, por ca barat kota i duhen hequr. I duhet lënë krimi. Kënë dhe para në dispozicion, se po them një policë që ose ndjeki krim, se ne kemi para në për filma, ai kafen do ta pi me lekë të vetën. Atje ku ikin lokal se e qartë, nuk kam dieta. Kështu që të kenë dhe mundësira financiare të thuat ora zotëri, se do vim prapë këto gjëra që keni. Ora zotëri. Grup pune, ju të tre, ta zem, po ikim Vlorë, grupi punës ta zem tjetë nga Shkodra, që s'kan asnjë njohje që të kuptimit lidhje në Vlorë. Pra veprojnë lirshëm, pra pa frikë, pa ndërhyrje. As se i sulmojnë familjen, as gjë, shkojnë, merren me këtë detyrë, herën muaj thirrje, jo po 7 mëngjesit, jo po kontrollojë vërit atë. Që kanë qenë këto qaforët, policia, policia matet me rezultate. Unë në Gjermani kur një që po bënte filmim aty, me vathë, me xhinse, kështu thoshte ti si këta metalarët që Stalin të vështymin që ishte agent i policisë. Duhet shkrihen teren, aty në dyre që kalovan Frankfurt dhe pashke Banau. Shkrihet me ambientin ai.
shkrihet me ambient dhe bën detyrën. E këtu nese, edhe këtu shiko, unë jam i bindur e Xhepi që se ta bëjmë dhe pak bisedë, mos ta bëjmë vetëm kështu pyetje përgjigje, ndoshta për t'i dhënë edhe pak, le të themi, për të kuptuar më shumë dhe audienca. Edhe këtu ka shumë njerëz të aftë. Jam i bindur, për paktën le të themi të gjitha organet ligjzbatuese këtu jam i bindur, qoftë shërbimi informativ i shtetit, qoftë policia e shtetit, kanë kapacitete fantastike, kanë dhe njerëz fantastik, por se ku çalojnë punët kjo më vret. Çfarë frymë e jep, çfarë liri e jep, tu është problemi. Çfarë shpërblimi i jep, nuk po diskutoj fare këtë pjesë. Absolutisht. Çfarë shpërblimi i jep, çfarë frymë i jep. Moment që ai shikon ta zëm shefin ose drejtorin që bashkëpunon me, se mendoni që nuk i njohin kontingjentet, e pa shefin e vet mi dark me atë kontingjentin e zonës, me atë kapën e zonës, po haroheni. Pastaj, me thënë vërtetën, gjithmonë ka patur, po të nxjerrësh njerëzit në prit tash, mund të bësh një favor, hajt ç'a të them domethënë, gjëra të vogla që ndoshta nuk vinë deri ke vepra penale. I një demokracia këto. I një demokracia. Të nxjerrësh tjetër në prit të luash me jetën e njerëzve, domethënë, ose le të themi ti je pjesëtar në zhdukjen e njerëzve, se normalisht kur e ke shoqëruar dhe i ka humbur me ty, për mua ti ke gisht në zhdukjen, po kam fjalën për Visin, për shembull, Martinën, të gjëra të kësaj natyre të mos kesh kurajën ta thuash. E para është defekti i atij që se thot, po e dyta, pse nuk e thot ai? Sepse e di kujt do t'ia thot dhe i ikën koka. Siguria ka rënë, e kam shumë siguri. Jo në kuptim informal. Kuptim informal siguria është e nivelit të kënaqshëm. Pra s'ta marrin celularin nga dora, s'ngjet njëri në orën 10-12 natës. Tash këtë duhet ta them. E kam fjalën për në thellësi, në nivelin e thellësisë, domethënë underground, ose në nivelin që dikush investohet që ti të mos arrish ta bësh atë kallëzim. Mos kujtoni se të krijon probleme nëse vën mjetet e duhura financiare për të flas për gjëra të vogla, apo për gjëra të mëdha, ndoshta pushohen, ndoshta sfillohen fare, ndoshta dhe manipulohen. Po thash, jam shumë dakord me ju që nuk e zbej punën e gjithë. Por i ri teorisë që ka ngrënë grush në okaut, nëse mund t'i themi kështu, në kohën e kanabizimit. Pra nga i moment ju thoni që policia nuk e mori dot më veten? Jo, unë jam për filtrat. Ata që lanë për gjysmë, pra le ta konsideronin të gjithë veten jashtë dhe kur të rekrutoheshin të kishin të tillë filtra. Pra siç rekrutohen personat të pak që deklarojnë, mbas është niveli i lartë, krahasimin çalon, mund të jetë diçka më pak, ai koeficienti i filtrimit, po të mbash filtr, e para njerë duhet ta dinë qytetarët dhe personat që lakmojnë policinë. Policia të let varfër nëse bën detyrë. Kaq, pik. Nëse njeriu zgjedh. Pra do njësoj idealizmi. Po ne kënaqesim kur gjenim i gjurë gishti identifikohesh, të them unë ka hyrë njëri në burg atje, kishte marrë 2 shishe whisky, duket ka qenë lokali Jorgo Qiqi diku atje ke spitali i gjetën gjurën e pllëmës, ai tapi ishte doli gjurmë ikun burg, ne kënaqesim kur bënim një identifikim sado i vogël të ishte, një zbulim ose kur bashkoheshin dy gjëra. Tani nuk ndodhin këto se ka shumë armë, shumë. Kjo armë përdorur këtu është përdorur këtu. Tani nuk ndodhin këto histori se i hedhin. Atëherë ndoshta qarkullonin dhe armët për shkak të mungesës. Dhe duke qenë se identifikoheshin gjurat në 2 ngjarje të ndryshme, kryqizoheshin dhe informatorën në 2 ngjarjeve të ndryshme dhe mundësia e zbulimit ishte shumë më e lartë. Tashi krimi vërtet ka ecur dhe është sofistikuar, pas kemi ngjarje që të vijë armat puqet me gzhojnë. Ose me kokën, s'kemi dëgjuar. Çudi më vjen për një gjë, sepse po t'i vësh re në të gjitha ngjarjet kriminale, përfundimi është që digjet makina, digjen edhe armët. Armët merren quhen për kqyrjen ato ekspertizën balistike, që quhen për shenja gishtash për të parë nëse është përdorur një tjetër, për të parë nëse është përdorur një tjetër ngjarje. Rezultatet i shoh shumë të mangëta, qoftë tek ana, le themi, operative policisë së shtetit për të gjurmuar deri në fund, le themi, kush mund të ishin autorët e një vrasje, por dhe nga ana e Institutit Policisë Shkencore, e cila duket sikur neve na mungojnë rezultatet, ndoshta nuk i dim ne, se s'kemi si marrni vesh se gazetari jemi, jo gjithçka jemi të prirur ta dim në këtë histori, por rezultatin Rexhepi ti e kupton kur nuk është zbardhur ngjarja. Kjo më duket gjëja e vështirë në historinë e kësaj. Ja t'ju them një teknikalitet kështu. Nuk e di, mbas edhe e kam thënë këtu, jo nuk e besoj. Shiko, nëse arma digjet totalisht, këto gjurmët ADN, gjurmë gishtë, gjitha këto marrojnë punë? Marrojnë punë. Sushta pjesa e funksionalitetit, pra nëse kemi djegjet fuqishme dhe kryejnë punë.
Tashi, çfarë ngelet për detyrë? Detyrë ngelet sepse kjo varet edhe nga fuqia e zjarrit. Shuli, së bashku me shtatin, për marrë shembull Kalashnikovin, gjithë për e gjithë. Po. Ndoshta nuk kanë arritur të dëmtojnë atë masë që të psojnë deformacione mekanike për gjurmët çilene. Atëherë ky shul merret, pastrohet,